Manjola Prifti, ish bashkëshortja e Mirit Xhikës, është lënë e lirë nga gjykata e Tiranës. Ajo u arrestua me qëllim ekstradimi drejt Italisë, pasi është dënuar për trafik droge në shtetin italian. Gjyqtari Arben Miçko ka vendosur që ndaj 43 vjeçares të caktohet masa e sigurisë dhe detyrim paraqitje gjatë shqyrtimit të çështjes për ekstradimin e saj. Këtë masë sigurie ka kërkuar edhe Prokuroria e Tiranës. Burime nga prokuroria sqaruan se ndaj Manjola Priftit është kërkuar masa detyrim paraqitje për faktin se nuk përbën rrezikshmëri për të larguar apo shmangur procesin gjyqësor. Autoritetet gjyqësore italiane kanë dënuar Manjola Priftin me 7 vite burg, 3 muaj dhe 15 ditë për veprën penale pjesëmarrje në organizatë kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Sipas drejtësisë italiane, fitimet e nxjerra nga aktiviteti kriminal, Manjola Prifti ka investuar duke ligjëruar ato në biznese të ndryshme. Manjola Prifti është një personazh jo pak i njohur, pasi ka qenë bashkëshortja e Mirit të Xhikës, Fatmir Ramës, i vranë në Tiranë nga një atentat 15 vjet më parë në ambientet e kartodromit, biznesin në pronësi të tij në Lundër. Miri Xhikës ka qenë një prej kokave të trafikut të drogave të forta nga Shqipëria në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Aktivitetin e palishëm Fatmir Rama, sipas autoriteteve italiane, e kryen ende në bashkëpunim me bashkëshorten Manjola Prifti. Çifti, paratë e drogës të fituara në Itali dhe vendet e tjera, i investojnë në biznese në Tiranë. Pas vrasjes së Mirit Xhikës, e gjithë pasuria kapitale dhe monetare i kaloi bashkëshortes së tij Manjola Prifti, e cila disa vite më parë ndërtoi në fshatin Faqar edhe diskotekën Doberman Club, në të cilën ishte pronare vetme e saj.